Përshëndetje, miq të dashur, mirë se po takohemi në rubrikën time, në vlogun tim dhe të Ardisës. Ardisën, sot e kena shtri qëto, me një arsye. Sot e kemi me bo skin care, na sot jemi te Miliona Estetik, te klinika ku zakonisht unë i kryj komplet tretmanet e ftyrës. Edhe sot kemi vendos për ju, miq të dashur, me bo një pastrim të ftyrës general, cilin kome na bo Arjeta. Përshëndetje, Arjeta. Përshëndetje edhe për juve. Mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhët. Arjeta, zakonisht për kujdeset për pjesën e pastrimit të ftyrës, zakonisht edhe e bën punën e shkëlqyshme. Na tash në vazhdimsi do ta shohim vlog qysh kam i qenë rezultati para dhe pas. Fillimisht, Arjeta po na tregon me çka kemi me startu me pastrim të ftyrës. Fillimisht startojmë me pastrimin e ftyrës me cleaner, pastaj vazhdojmë me dermabrazion. Dermabrazioni ndihmon në mbylljen e poreve dhe heqjen e papastërtive, një shtresë të likures. Pastaj më vazhdojmë me hidrafacial që ndihmon në papastërtitë e likures dhe e hidraton likurën prej brenda. Pra na po shkojmë me tretmanin vazhdim. Gjatë kryrjes së tretmanit na kemi mundu mja u spjegu gradualisht hap pas hapi çka qysh tek qysh kanë. Atëra po shkojmë ai nit gatshme, ai e gatshme Ardis. Ai gatshme shumë. Ai okay? Shumë okay. Kimu knaç. Faleminderit shumë. Apo na tregon pak qysh po njihësh, apo një dhimbje? Jo, dhimbje heq, po njëna te për mirë. Edhe unë e sa jam të e po, do me thonë veç qitash, është një rezultat fantastik, do me thonë veç ja ka njës, Ardisës që kjo pjesë mi uzbarë dhe ftyrës, disa bevreni, që kjo pjesë ashtu që e ka punu, që kjo është veç fillimi i punës. Do me thonë mikrodermabrazioni jep rezultate fantastike. Flaj pak, flaj zamër, qashtë? Okay. Okay. Si në reklama realin kështo. Tasht. E tash po shkoj me pjesën e dytë, me pajisjen që e quhet hidrafacial. Çka shërben hidrafacial? Hidrafacial shërben për pastrimin e thellë lëkurës, ndihmon në eliminimin e poreve, do me thonë, kjo pajisja këtu si që po e sheni e ka do ujë për mes hidratimit, kjo pastron pikat e zeza, aknet në lëkurore, i ndyrën e tepër, si dhe i pastron shenjat e kryume prej djelit. Dhe e bën një ton të lëkurës, do me thonë një ngjyrë të lëkurës, të pastër, ma të hapun, ma të mirë dhe ma shkëlqyse dhe ma të hidratume. Pajisja funksionon me ujë, do me thonë krejt kohën kjo e ka një loj vakumi që tërhek pa pastërtit në mënyrë me këtë ujën këtu që e hidraton thellësisht lëkurën. Ardis, qysh po njihesh Ardis? Më bukur. Nuk i dhimi asë. Jo. Okay. As pak. A ne, që letë zamër, knaqa. Qëllim, jeta për ty ishë honë, shpirt. U knaqa. Hajt. Pra, unë e pilo këto dyja bashk, e shihemi pas pak, se hi unë e të shto, hi, dal, hi, dal. Po ta bëj me do. Atëherë, miqtë mi të dashur, do me thonë tash veç përfundoj pjesa e pastrimit thellësisht të lëkurës, këto pjesët e skuqura pak që pivrihen Ardisës, jonë përshka këtë vakumit të pajisjes, që këto mrena një orës ose dy, këto tërheken, do me thonë, largohen komplet, kjo i bjen që kjo pajisja që shumë ka vakum me ngrej pa pastërtin, do me thonë, muni me pa dhe vetë qysh e bën rezultatin, po këto pa mera, kur do që ta bëni, dine që kjo skuqja do me thonë kalon. Ta shim të shku me pjesën e maskës detox, do me thonë mas këti pastrimit. Maska detox ndimon gjithashtu një pastrim thellë,
e hek toksinat pi lëkurës, do me thonë gjanat e këqija, edhe e hidraton lëkurën pa mas dhe është qajo efikasia, qajo që duhet çdo herë pas pastrimit ftyrës, që ju zakonisht edhe në shtëpit e juve, nëse e bëni një pastrim në kushtet shtëpis, është mirë me përdor maska detox mas çdo pastrimit. Artisa, veç është i mungu Buda me bu një meditim. Shumë të qëli qika u knaq. Unë ju kësha rekomandu, po, që krejt qikave, kur keni qef mi apo vetës na i dhurat mirë, unë ju kësha rekomandu me bu një pastrim thellë ftyrës se definitivisht ja vlen, edhe me i kapirin ma mirë. Po, po, bravo. Edhe ja u kësha rekomandu me gjithë zamër miliona estetikun se definitivisht ja vlen. A bëni ju tretman edhe për djem? Po, bëjnë tretman edhe për djem. Po... Edhe djem? Do me thonë djarëti, mrapa ka mi rëzvi që piqon gishta, dhe me që je dululia të bunari edhe këta kanë me bo. Kena mi avlu një termin. Po, kena mi avlu një termin. Une që të pas tre martise kom bo para një mujve. Edhe po, mun ka një mund shumë, mun për ndryshe kom pas një ftyrë shumë problematike, kom pas mitisera, që asi pika dzeza shumë, edhe më ka një mund në eliminimin e yndyre, se jam super oily skin, edhe besom një që kush po më shepo më thotë flutër që a ke bu në ftyrë, unë e normal i rigati që ti pastrimi shumë. Të me thonë Ardisa për momentin është zombi, nuk të kisha sugjeru me dalë që shto se isha shtris. Do me thonë klient jam as i tavnon që të maskën, është e lirë edhe mu qu, po Ardisa pe preferon me nejtë rotë, se është të e shiu maksimalisht, këtë pjesë, do me thonë qaqë shumë është të e shiu, po priton edhe mu gju, shtu që na po presim efektin e maskës dhe këthehemi pas pak. 2000 years later. Ardis, shumë po të lakë mëj. Kjo ty ka po ta hek maskën, mu po më shilën si ditë. Nuk po di sa po vrehet, veç zdi sa ajni të mujt me vrejt, një super hidratim edhe një shtres e pastër lëkurës, e cila veç është të shkëlqy për momentin, pa pas krem heq, do me thonë efekte që është në hapin e parë, vrehen. Na tash kemi me shku ndërkohë edhe me një maskë tjetër, me një mask që është pak ma efektive, si kjo është Kasmara Mask, është një brand i maskave shumë i njohun edhe shumë produktive si maska. Atëherë edhe pak edhe pje finalizojna. Jemi të shku me aplikimin e maskës Kasmara. Maska Kasmara duhet të aplikohet në formë pak ma shpejt për arsye se kjo din edhe mund ngri shumë shpejt. Për ndryshe është në përmbajtje bio, është kivi, si që se ka ma herët, kivi ndimon për me qetsu lëkurën pas tretmanit. Ardisa për momentin do me thonë veç janë të ju mbyllë sytë, goja, ne ekipi jemi shumë të lumëtur, se kjo nuk na shesh, qëfar do të bëjmë, ne mi kokën e saj. Yeah! Ardisa, si po ndihesh e dashur? Qysh? Aha, po ndihet, Ardisa. Do me thonë. Edhe rezultatin kemi me pa mas 30 minuta, normalisht kjo duhet me nejt 20-30 minuta, po e mira kësaj maskës është që muni me marë edhe në shpe, me apliku edhe një herë, masi që shkani në shpe. Falënderit, urime dhe përshëndetje. Përshëndesin familjen Ramadani, Krasniqi, me rastin e fejesës dhe martesës të djalit të tyre, Shkelzenit, Simoni, Simona. Hello there! Shumë gullë Ardisa kishë. Ardisa nga sot do të ketë emrin Kivi Amaloku. Kive. Kive. Qështë ja lashme marë për shumë. Që, do me thonë, gjithë të levizje jam ja hinë montaj. Si pas di artit. Do me thonë,
jetën është ma nxi idiarti. E kam një lajm shumë transition për ju miqtë dashur, sepse nga sot shoqes time të vlogut do ja lajm emrin Kivi, Kivi Maloku. Kivi, a je mirë zemër? Hicum po fola, shumë athej. O zot, to i me besu. Shumë. E, për momentin Kivi është duke të kalu diçka mbi kokën tënde shumë keq që nuk pe vren. I kisha lut diartin me marr një detaj këtu te maska. Du qërpik, cilë ti ka ndalë jashtë maskës. Oh, no! Mundësisht që detaj zemër e merë. A ban? Jo mu, detajin, detajin në shpirt, maskë. Ok. Do me thonë Arjeta veç është të e po tërhekjen e maskës. Qa? Wow! Mrekullia vetë. Ardis, shpirt, atë ku më thonë që je dy ftyrshe? Qëre? Më shurdasht. Qëre ku e ki ftyrën e dytë këto, e ma në kujtim, e ki pi miliona estetikot. Ska përse, qëri sytë, do me thonë senka këto veç vrihet, edhe rimeli, edhe e ma në këta kujtim, edhe mund është me përdore edhe somten, më ramje, ku shkën shpe. Po, që. Tash mund është me lonë, qëre hunën pak, qërja hunën artises, titit. Do me thonë tash është veç finalizimi, është pjesa kur Arjeta është të e apliku kremën për fundimtare. Simona fol, do me thonë që atje. Veç vjenë dhe fol. Qëre? Që, Simonën. Që? Bënja diartit. Kështu? Gjatë kohës ku Simona veç futët në kuadër, Arjeta veç e kryti pjesën e maskë, e kremës. Edhe, do me thonë, Arjet u kry, do me thonë, përfundimisht me qitë pjesa, po? Do me thonë, kjo është krema përfundimtare, po që na kena me shku edhe me Skin Pro Hidrafacial. Skin Pro Hidrafacial, me keqardhje që nuk po e di për menjë, duhet ta lexoj, përmison qarkullimin e gjakut, duke rezultuar përqendrimin më të madh të oksigenit në kapilar. Këto janë parakosh për një likur të rivitalizuar. Ku po të në kështu zamër najpar deti, najkona, s'ki najpar preferenca? Maldives? Hitës për den loqka. Hajtë se të shonë djarët i në montaj, më thani në ty, vish kur të shish vetë në Maldives. No, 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 no. Do me thonë edhe që kjo pjesë u kry, edhe përfundoj Arjet gjithë shka, po? Edhe Ardisa është e lumëtur. Atërë, na që tash këna me tajo apë një pasqyre dhe ti kime po vetën. Pritu në të shkoj një sekund, vish kjo ma që të bëj, you fucking lying. Lying, why you always lying? Tëtëtëtëm, tsh, tsh, tjarë taj qëti rohje të zemrës. Ok, vali po thëtë, na të shtoj me fejktet, s'ki nevoj me... Po. Wow, wow, wow. Bukur shumë. Faleminderit. A pe vrenë që shlëkura po, është ka shëndrit në fazat ekstreme? Mhm. Te për bukur. Prit se kjo është t'indrejsh flokner, mos e lëshoni, të vishë t'indrejsh artisa flok. Ok. Miq të dashur, ja dhe përfundimi i vlogut ton për sot, shpresoj që jeni ndatë kranqme, shpresoj që me këshillat tona, sa do pak kena, ju kena ndimu, Ardisa nuk ka që ka me shtu se është shumë happy, shumë, po. E relaxume. Po, kështu që shihemi në vloga tonë të ardhshëm. Ju duam, si Sabri Fejzullaj, ja ojmë zemrën. Ja ojmë zemrën. Ja ojmë zemrën, shpirt ju kam.